për të gjithë ato familje që kanë përjetuar praninë e ujit në shtëpi, qoftë për të gjithë ata shërbëtorë të shtetit që kanë qëndruar ditë e natë në krye të detyrës për përballimin e kësaj emergjence natyrore. Të gjithë i ka lodhur ky shi i gjatë dhe i ftohtë i madh, ku nga thjesht pamjet e rrugëve të përmbytura, shtëpive të dëmtuara apo punëve të ndërprera, tek vështirësia e rritur e qarkullimit apo dhe deri pastaj tek dëmtimet e pronës dhe humbjet e gjësë gjallë, krijohet stres, krijohet frustrim dhe në disa raste edhe zemërim. E di që fjala durim mund t'i tingëllojë shumëkujt si një cingërisje e tepërt veshësh, por durimi është i domosdoshëm në kushtet kur për më tepër çka po përjetojmë nuk është thjesht mot i keq. Shiu nuk ndalet me shpifje, si ato që nuk punojnë hidrovoret, lumenjtë nuk kthehen në shtrat me protesta, si ato që s'kanë lidhje fare me arsyen pse përmbyten shtëpitë e ndërtuara në territore shumë vulnerabël. Retë nuk shpërndahen me slogane, si ai slogani kronik i çdo gjendjeje atmosferike të rënduar të shpallet gjendje e jashtëzakonshme. Këto janë reagime që ushqejnë nervozizëm, jo zgjidhje, ushqejnë ndarje, jo ndihmë, ushqejnë çorodi, jo siguri. Në një situatë si kjo, nuk kërkohen fajtorë imagjinarë, po ndihmohen njerëzit realë. Njerëzit nuk kanë nevojë për më shumë britma, shpifje dhe teori konspiracioni, por për më shumë solidaritet, mbështetje dhe bashkim forcash. Kjo është një gjendje atmosferike e zgjatur dhe e rëndë, e cila nuk ka prekur thjesht Shqipërinë për ndonjë arsye që lidhet me vendin tonë, nga ato arsyet që ziejnë në 700 tenxheret politike mediatike të mexhlisit shqiptar, po ka prekur një hartë të tërë. Nga Italia në Greqi, nga Mali i Zi në Kosovë dhe deri lart në Serbi e Kroaci, nga Maqedonia e Veriut e deri në Turqi, ku i njëjti i ftohtë, i njëjti shi, e njëjta dëborë dhe të njëjtat përmbytje dhe bllokime kanë krijuar të njëjtën situatë të rënduar në tërësi për njerëzit. Një masë ajri e ftohtë nga veriu është përplasur me ajër të ngrohtë dhe të lagësht nga Mesdheu dhe ka krijuar një vorbull atmosferike mbi Europën Juglindore duke sjellë reshje të vazhdueshme dhe temperatura shumë të ulëta. Prandaj edhe lumenjtë rriten përsëri para se të bien, prandaj dhe toka mbetet e ngopur me ujë, prandaj dhe reshjet e shiut dhe dëborës marrin një përmasë krejt anormale. Ndryshimi klimatik nuk do të thotë vetëm verëra më të nxehta, po do të thotë stinë të çrregullta, sisteme atmosferike më të ngadalta, e prandaj dhe më të papritura dhe mot më ekstrem dhe më këmbgulës në ekstremitetin e vet. Më shumë thatësira dhe më shumë zjarre, më shumë vorbull atmosferike e më shumë përmbytje është tashmë kuadrati i ri i klimës ku jetojmë, e cila nuk është më klima ku ne jemi rritur. Por patjetër që kur ne vazhdojmë i hedhim plehrat rrugëve, apo kur vazhdojmë i vëmë zjarrin pyjeve, pasojat e gjithë këtij ndryshimi klimatik rëndohen ende më shumë, siç u rënduan ende më shumë në Shkozet dhe jo vetëm, prej prurjes marramendëse të plastikës së mbledhur rrugëve nga lumenjtë e dalë nga shtrati që taposi kanalet e mëdhenj kullues. Aktualisht në të gjithë vendin janë ulur sasitë e reshjeve të matura deri së fundmi, përjashtuar Durrësin ku janë regjistruar 41 milimetra shi, një punonjës i bashkisë së Durrësit 54 vjeç është gjendur i mbytur pasi është raportuar i humbur një ditë më parë. Deri tani janë në rang vendi numëruar 1587 banesa me praninë e ujit, janë evakuuar 339 persona dhe 51 familje, po ashtu prania e ujit është konstatuar në 13.211 hektarë tokë bujqësore, ku një pjesë janë përmbytur, sikundër edhe disa qendra shëndetësore apo objekte arsimore. Sasia e reshjeve ka qenë e jashtëzakonshme, deri në 300 milimetra, ose thënë ndryshe, më shumë se sa sasia mesatare e reshjeve që bien gjatë gjithë muajit. Pra, reshjet 30 ditore mesatare të janarit kanë rënë për një periudhë 3-4 ditore. Një fenomen ky që siç e thashë dhe më lart, si rezultat i ndryshimit të klimës, po bëhet gjithnjë e më pak i papritur në mbarë botën. Për shembull, në disa zona të Ultësirës Perëndimore, sasia e reshjeve në këto katër-pesë ditë ka qenë rreth 25% ose sa çereku i sasisë vjetore të tyre në mesatare. Si pasojë një rritje të tillë ngarkese mbi rrjedhën ujore në kanalet e ujërave të larta, kolektorët kryesorë kullues, përrenjtë malorë dhe vetë lumenjtë Drin, Bunë, Mat, Drojë, Ishëm, Erzen, Shkumbin, Devoll, Osum, Seman dhe Vjosë, ka ardhur pasoja e përmbytjeve pavarësisht infrastrukturës gjerësisht të ripërtrirë të mbrojtjes ujore si rezultat i investimeve të vazhdueshme të dekadës së fundit. Aleatët politikë të shiut që shohin tek çdo tërbim i natyrës forcën që do të kompensojë impotencën e tyre kundër qeverisë, kanë llomotitur shumë për gjendjen e hidrovorëve, të cilët kanë qenë në funksion të plotë pa pushim, duke evaduar sasira të konsiderueshme të ujit dhe duke parandaluar kështu pasoja shumë herë më të rënda nga reshjet e këtyre ditëve. Deri tani, shkarkimet nga hidrocentrali i Vaut Dejës kanë qenë të kontrolluara dhe niveli i lumit Buna nuk ka arritur nivelin kritik tek kapërdredhësi i Shirgjit, duke shmangur në këtë mënyrë shkarkimin e ujit të lumit Buna në Shirgj dhe përmbytjen masive të zonës së Shkodrës, si në kohërat kur qeverisnin aleatët e shiut dhe ajo zonë përmbytej rregullisht edhe pa nevojën e reshjeve të mëdha të kësaj natyre. Shkodra ka qenë praktikisht qarku më i prekur nga reshjet, me vlera shumë të larta në disa stacione, ku janë regjistruar shifra konstante mbi 200 milimetra në 24 orë. Duhet të informojmë me këtë rast se përpara fillimit të sezonit me reshje, drejtoritë e ujitjes dhe të kullimit kanë siguruar gatishmërinë e kanaleve kryesore kulluese, të kanaleve të ujërave të larta, hidrovorëve dhe patjetër edhe të flotës prej 29 eskavatorësh në drejtorinë qendrore. Gjithashtu është bërë inspektimi i sigurisë së argjinaturave të lumenjve dhe digave të rezervuarëve. E gjithë kjo infrastrukturë ka funksionuar dhe përballuar sasitë e reshjeve sipas niveleve të sigurisë së projektuar, përtej të cilave, siç është rasti i reshjeve krejt anormale të këtyre ditëve, dalja e ujit nga rrjedha natyrale dhe për pasojë përmbytja për pika e zona më vulnerabël për arsye krejt objektive është e pashmangshme në cilindo vend jo të Shqipërisë, po të planetit. Duhet të informojmë po ashtu se prej vitesh tani më ne kemi një proces mirëmbajtjeje të infrastrukturës së kullimit, ku përveç remontit të plotë të 27 hidrovorëve gjatë sezonit të verës, largohen çdo vit rreth 2.5 milion metër kub llumra dhe mbetje nga kanalet kryesor kullues, në një gjatësi rreth 300 kilometra. Vetëm vitin e shkuar kemi investuar vetëm për këtë infrastrukturë të kullimit afro 25 milion euro. Ndërkohë që këtë vit vetëm nga bashkitë do të investohen 11 milion euro apo 8% më shumë se në vitin e shkuar. Po për të dhënë një ide më të plotë të transformimit bërë në këtë drejtim, duhet të informojmë se investimet prej afro 250 milion eurosh në dekadën e fundit kanë rindërtuar 536 kanale ujitëse dhe kullimi që ishin faktikisht thuajse të stërpërgjysmuara në efikasitetin e tyre, kanë përforcuar masivisht argjinaturat që binin nga të katër anët në furtunën më të parë, kanë futur në punë 12 hidrovorë që kishin rreshtur së punuari prej vitesh, Kanë rritur sigurinë e 44 digave më të kërcënuara, kanë shtuar ndjeshëm kapacitetet e flotës së ekskavatorëve edhe në nivelin vendor. Po përtej këtyre investimeve, investimi ynë më i madh dhe më i suksesshëm ka qenë reformimi strukturor dhe transformimi i trupave tona të emergjencave, ushtrisë, policisë, energjisë, bujqësisë, nga trupa pa kokë, pa koordinim, pa bazë materiale dhe të veshur si s'ka më keq, në trupa që vihen në lëvizje automatikisht jo kur fillon furtuna, po sapo leximi meteorologjik paralajmëron furtunën. Patjetër që ka akoma mësime për të nxjerrë dhe boshllëqe për të mbushur, por e vërteta është se nëse reshjet e pazakonta të ditëve të fundit ranë dhe përmbytën njësoj vende në krejt rajonin tonë, Shqipëria nuk reagoi njësoj si dikur, kur edhe një shi i zakonshëm bënte ujë dynjanë, sepse sot Shqipëria është krejt tjetër. Reagimi i shtetit është krejt tjetër dhe mbrojtja dhe garancitë për familjet e dëmtuara janë krejt tjetër. Kur ne erdhëm në qeveri, në malin e borxheve që na lanë trashëgim aleatët e shiut, ishte edhe një pjesë e tërë borxhesh nga përmbytjet e zonës së Shkodrës. Ne i shlyem një më një ato borxhe dhe nuk kemi hyrë më në asnjë borxh të kësaj natyre me njerëzit, përkundrazi kemi përballuar me dinjitet njerëzor, shtetëror dhe politik jo vetëm detyrimet nga përmbytjet, që edhe pse sfidat e klimës janë bërë më të mprehta, kanë qenë sidoqoftë shumë më pak, pikërisht sepse e kemi rritur ndjeshëm aftësinë mbrojtëse të infrastrukturës sonë, apo detyrimet nga zjarret, që janë një sfidë e rritur e viteve të fundit, por edhe detyrime marramendëse nga fatkeqësira të mosozotshme si pandemia apo tërmeti, duke dalë më të fortë se përpara fatkeqësive, e më të ditur për të përballuar sfida të së nesërmes. Kështu që sot dua t'i siguroj edhe të dëmtuarit e kësaj here se ne do t'i qëndrojmë me të njëjtin dinjitet njerëzor, shtetëror dhe politik çdo detyrimi ndaj tyre, qoftë për banesat, qoftë për gjënë e gjallë. Në ndërkohë, dëshiroj të theksoj se puna intensive dhe mobilizimi i pandalur 24 orë në të gjithë territorin ku është nevoja e të gjitha strukturave të shtetit, si dhe e bashkive do të vazhdojë e pandërprerë deri në kapërcimin e kësaj situate të rënduar meteorologjike. Dhe nga ana tjetër, dua t'u them të gjithë deputetëve të shumicës qeverisëse të pranishëm në këtë mbledhje përmes Zoom-it që të jenë të angazhuar edhe sot, edhe nesër, edhe pasi momenti i vështirë të jetë kapërcyer pranë njerëzve, me njerëzit dhe për njerëzit. Faleminderit dhe po kaloj fjalën tek ministrat që janë në vijën e parë të këtij angazhimi për shkak të detyrës tyre, të cilët do të bëjnë një pasqyrë të përmbledhur të situatës në momentin që flasim. Ministrja e Infrastrukturës dhe Energjisë. Mëngjes të gjithëve. Situata sot paraqitet më e mirë në rang vendi. Po e nis nga energjia, për sa i përket të gjithë menaxhimit, kanë qenë në terren më shumë se 1600 punonjës, të cilët kryesisht nga data 2 janar janë angazhuar në zonat më të prekura që janë rajonet e Tiranës, Durrësit, Vlorës, Gjirokastrës dhe Elbasanit. Në ndërkohë nga ana tjetër, gjithashtu është menaxhuar dhe veriu, por për shkak dhe të investimeve që kemi bërë në veri, zonat kanë qenë më të mbrojtura dhe më pak problematik. Duke pasur parasysh dhe ndryshimin e kushteve atmosferike dje në zonat malore, qofshin këto të veriut apo të verilindjes, kemi pasur disa shkëputje në zonën e Kukësit apo zonën e Librazhdit, por që të gjitha janë kthyer në funksion në kohë rekord. OST-ja sot, operatori i sistemit transmetimit, relaton në raportin e orës 8 që të gjitha linjat janë funksionale, nuk kemi asnjë problematikë për sa i përket transmetimit. Ndërkohë, për sa i përket tensionit të mesëm dhe tensionit të ulët, duhet kemi parasysh që gjatë ditës së djeshme që ka qenë edhe dita kulmore e problematikave për sa i përket kushteve atmosferike, kemi arritur një total të ndërprerjes për 38.731 abonentë. Kaq kanë qenë defektet duke e krahasuar me totalin e të gjithë abonentëve që shkon deri në 1 milion. Ndërkohë që gjatë ditës së sotme është ulur numri, kemi vetëm 19.175 abonentë në këto momente pra në raportin e orës 8 pa energji, të cilët ndahen në urban 4786, në rural 10030, ndërkohë që në rural i thellë 4359 abonentë. Synohet që në orët në vazhdim të gjitha këto të rikuperohen. Për sa i përket nënstacioneve, janë të gjitha funksionale në rang vendi përveç dy stacioneve të cilat kanë akoma prezencë të ndjeshme të ujit, do të thoja që është ai i Kafarajt dhe i Poçemit. Megjithatë, me rënien e nivelit të Vjosës, shpresojmë që shumë shpejt të dyja nënstacionet, pasi të pastrohen dhe të krijohen gjithë kushtet e sigurisë, të vendosen në funksion. Për sa i përket kaskadës, Kaskada ka pasur prurje të cilat mund t'i quajmë rekord, kemi arritur edhe 3000 metër kub për sekond në liqenin e Fierzës, gjithashtu ka pasur prurje edhe 2500 metër për sekond në liqenin e Komanit. Kuota e liqenit të Fierzës, sipas raportimeve të orës 8, ka arritur në 289.77 metra, prurjet në këto momente kanë rënë, janë 1500 metër kub për sekond, ndërkohë që punojnë nuk kemi vënë në punë asnjë nga agregatët, duke ruajtur kështu nivelin. Për sa i përket Komanit, kuota ka arritur në 173 pikë 27 metra, prurjet në këto momente janë 950 deri në 500 metër kub për sekond, ndërkohë që kemi një agregat në punë, ndërkohë që në vaun e Dejës kuota ka arritur 74.94 metra, prurjet në këto momente janë nga 690 deri në 60 metër kub për sekond, kemi prurje të kontrolluara tashmë pa asnjë problematikë për hapjen e portave, në ndërkohë janë në punë të 5 agregatët. Sigurisht, duke pasur parasysh edhe uh, vazhdimësinë e kushteve atmosferike, si forcat e armatosura ashtu edhe aviacioni civil kanë njoftuar që do ketë reshje edhe gjatë ditës sotme, por janë reshje mesatare dhe uh, me uh, prurje të ulta. Nga ana tjetër ne presim që gjatë mesnatës sonte të ketë një agravim të reshjeve, por kuotat na lejojnë që të menaxhojmë gjithë situatën duke mos shkarkuar pra në mënyrë të pakontrolluar në uh, Fushë-Shkodër. Për sa i përket akseve rrugore, akset rrugore janë të gjitha funksionale i referohem këtu akseve kombëtare, jemi në dijeni gjithashtu që ka pasur problematika në akset rurale të cilat mirëmbahen kryesisht nga bashkitë. Ka pasur një angazhim për të ndihmuar edhe bashkitë nga Autoriteti Rrugor Shqiptar dhe nga të gjithë kontraktorët. Kryesisht ka pasur aluvione, ka pasur inerte të cilat kanë zbritur nga skarpatet e maleve, madje edhe rrugë që janë të konsoliduara prej vitesh, siç është aksi nga Gjirokastra në Tepelenë, në Shkallën e Zezë, së bashku me Mirelën dje kemi ndjekur gjithë situatën, kemi pasur aty rënie inertesh nga skarpatet, mbi skarpatet e kontrolluara të rrugëve, e përmendët dhe ju, fakti që kemi pasur shumë zjarre, fakti që ka mungesë bimësie në në zonën e jugut e ka bërë uh, shumë sfiduese situatën për mirëmbajtjen e rrugëve, megjithatë i gjithë territori është i aksesueshëm. Unë do përfitoja nga rasti për të bërë një thirrje, duke qenë se temperaturat janë ulur ndjeshëm 24 orët e fundit, kërkohet që të gjithë drejtuesit e automjeteve, të cilët aksesojnë zona ku ka prezencë ngrice apo dëbore, duhet të përdorin gomat e dimrit ose zinxhirët sipas rastit dhe kërkesës. Policia e Shtetit ka qenë gjatë gjithë kohës në komunikim, autoriteti rrugor gjithashtu dhe është shumë e domosdoshme pasi vërejmë që nuk ka një sensitivitet për sa i përket përdorimit të gomave të dimrit, sidomos në zonat ku ka prezencë të gricës që është akoma dhe më e rrezikshme se nga bora. Për sa i përket aeroportit të Rinasit, aeroporti i Rinasit është totalisht funksional, vetëm gjatë datës 6 dhe 7 kemi pasur disa devijime të uljeve dhe ngritjeve nga Tirana dhe uh, devijimet kanë ndodhur për shkak të shkarkimeve elektrike që kemi pasur gjatë dy, dy ditëve për shkak të stuhisë, ndërkohë që me reshjet e shiut situata është komplet e menaxhuar. Vonesat kanë qenë minimale, në ndërkohë është janë bërë lajmërime të herëpashershme për të gjithë udhëtarët për t'i mbajtur uh, ata në një informacion dhe për të mos pritur gjatë. Për sa i përket portit Durrësit ka qenë funksional, nuk kemi pasur problematika dhe vonesa, ndërkohë që në ditën e sotme në Ultësirën Perëndimore presim rritje të shpejtësisë së erës, Dje kemi pasur erë deri në 17 metra për sekond, ndërkohë që pritet që sot të arrijë mbas mesditës deri në 25 metra për sekond, çka do ta bëjë të vështirë lundrimin. Uh, kemi një parashikim që do të jetë pra uh, do të përballemi me me era nga 5 deri në 6 ballë në të gjithë zonën e Adriatikut, në të njëjtat ballë shkon dhe zona e Jonit dhe duhet kemi parasysh që lartësia e valëve arrin nga 3 deri në 4.5 metra. Shumë faleminderit. Duke përcjell të gjithë respektin edhe mirënjohjen të gjithë punonjësve të strukturave të sektorit energjetik, të sektorit të rrugëve apo të aviacionit civil edhe të autoritetit portual, i përcjell edhe fjalën ministrit të Mbrojtjes. Faleminderit kryeministër. Të nderuar kolegë, shkurtimisht një raport situate për sa i përket angazhimit të forcave dhe gjithë zinxhirit të emergjencave civile në terren. Rritja e gatishmërisë ka nisur që në datën 3 janar, që nga prognozat e para, ku dhe kërkuam mobilizimin e prefekturave, bashkive dhe gjithë zinxhirit të mbrojtjes civile në territor. Forcat e Armatosura u angazhuan që ditën e hënë dhe në rotacione 24 orëshe kemi pasur angazhimin e 502 forcave në terren, gjenden edhe tani në terren, 80 mjete, fadroma, varka, 22 motopompa, sidomos në zonat e banuara për të ndihmuar përpjekjet e bashkive në evakuimin e ujërave, zjarrfikëse dhe autoambulanca. Forcat e armatosura vijojnë aktualisht të jenë të angazhuara kryesisht në Shkodër, Lezhë, Kurbin, Durrës, Fier, Vlorë, Delvinë dhe Gjirokastër për të mundësuar tre aspekte. Sigurisht përparësia, siguria e jetës dhe nga ana tjetër ndihmesa për evakuimin e ujërave dhe rikthimin e qytetarëve në banesat e tyre. Elementi i dytë, mbështetje në mbrojtjen e infrastrukturave kulluse në bashkëpunim me Ministrinë e Bujqësisë dhe me dhe me bashkitë dhe elementi i tretë ka të bëjë me rehabilitimin e disa akseve. Forcat xheniere janë gjithashtu të angazhuara në këto momente nga Shkodra, Kurbini, Durrësi, Delvina dhe së shpejti dhe në Tepelenë për të mundësuar qoftë rehabilitim urash, siç e kemi bërë në dy raste në këto 24 orë, qoftë rehabilitim aksesh rurale, pasi akset nacionale, siç e përmendi zëvendëskryeministri, janë absolutisht të kalueshme, por vështirësitë në akset rurale vijojnë edhe në këto momente. Nga ana tjetër, për sa i përket elemente mbështetës për banorët e evakuuar. Një pjesë e mirë prej tyre, aktualisht 460, gjenden të akomoduar në struktura shtetërore, ndërsa pjesa tjetër janë në struktura hoteliere dhe përfitoj nga rasti të falenderoj strukturat hoteliere të Durrësit dhe të Vlorës që kanë treguar gatishmëri dhe mbështetje. Në ndërkohë, rezervat materiale të shtetit, duke parë parasysh nevojat e bashkive dhe kryesisht atyre të Durrësit, Krujës, Thumanës, pjesën e Thumanës në Krujë, sikundër dhe në Vlorë dhe në Gjirokastër, kanë mundësuar dislokimin qoftë të pakove ushqimore, qoftë të materialeve për fjetje, krevat element mbështetës të tillë, sikundër në rakordim me Ministrinë e Bujqësisë dhe me shërbimet e veterinarisë që kanë mbështetur në evakuimin e krerëve nëpër ferma, kemi mundësuar transportin dhe shpërndarjen në orët në vijim të 400 ton koncentrat për bagëtitë. Këto janë elementët e angazhimit në terren i cili vijon nga ana operacionale në këto momente. Parashikimet për orët në vijim janë që duhet të kemi jo vetëm angazhim në rikthimin në normalitet në banesa, por gjithashtu një angazhim logjistik masiv qoftë nga bashkitë, qoftë nga emergjencat civile dhe forcat e armatosura për evakuimin e dherave dhe inerteve përpara se ato të ngurtësohen, në mënyrë që të mos kemi vështirësi të akumuluara nga nga rikuperimi i situatës meteorologjike. Gjithashtu element për t'u theksuar, parashikimet ligjore për procesin e kompensimeve janë në zbatim e sipër, bashkitë kanë krijuar grupe evidencash, më shumë se 1300 akt konstatime dëmesh vetëm në Durrës, dhe do të vijojmë pastaj me organizimin e një pakete kompensimi siç ka filluar puna në bashkëpunim me Ministrinë e Financave, po besoj kolegët do të saktësojnë këto këto element në vijimësi. Përfitoj nga rasti të ritheksoj dhe unë elementët e rëndësishëm për zonat bregdetare, era e fortë që nënkupton kujdes të shtuar, me preferencën sigurisht Emergjencat civile bëjnë thirrje që banorët mundësisht të qëndrojnë në banesat e tyre dhe të mos kenë përdorim të automjeteve në këto orë të vështira të erës së fortë gjatë pasdites së sotme. Ju faleminderit. Faleminderit duke Përcjell shprehjen e respektit dhe të mirënjohjes të gjithë trupave të emergjencave civile, të Forcave të Armatosura, të angazhuara në terren me organizim, disiplinë dhe koordinim do thosha shembullor, i përcjell fjalën ministrit të Bujqësisë. Shumë faleminderit kryeministër, përshëndetje të gjithëve. Sipas situatës që na është paraqitur në ditët e fundit, ne kemi qenë në terren së bashku me të gjithë grupet e punës ndaj Ministrisë së Bujqësisë ku kemi ngritur grupet e verifikimit në të gjithë zonat e prekura në evidentimin e saktë të dëmeve. Veterinerët zyrtarë janë duke ofruar asistencë të vazhdueshme për të gjithë zonat e prekura dhe ato të cilat janë në nevojë për t'i bërë evakuimet e nevojshme së bashku me Ministrinë e Mbrojtjes ku kemi bërë evakuimin e disa fermave të rrezikuara, por edhe ato të cilat kanë pas nevojë për ndërhyrje me ushqim në kafshë apo të cilat ne kemi dhënë asistencën tonë. Hidrovorët janë në një gatishmëri ku kanë funksionuar normalisht në të gjithë Shqipërinë, gjë e cila na ka ndihmuar edhe në, në të gjithë procesin i cili ka qenë në në lumenjtë dhe në procesin që kemi pasur këto ditë. Po punojmë për hapjen dhe pastrimin e kanaleve kulluese ku atje ku kemi pas nevojshme me gjithë eskavatorët ku kemi rreth 29 eskavatorë në gatishmëri në nivel kombëtar, ku i kemi pas në zonat kryesisht të prekura ndaj përmbytjes, ku të gjithë eskavatorët kanë qenë në gatishmëri 24 orë për të monitoruar dhe për të pasur ne një mundësi ndërhyrje në zonat e cilat kemi bërë edhe në argjinaturat, ku në argjinaturën në dy çarje në Sheqeras në Devoll dhe në Bilisht Oshticë, e cila vazhdojnë akoma për ndërhyrjen e këtyre dy çarjeve në argjinatura, sepse kemi pas një përmbytje të konsiderueshme në këto dy zona. Jemi në, në punë e sipër, në verifikim në terren së bashku me bashkitë dhe emergjencat civile, në mënyrë që ne të bëjmë saktësimin e saktë të dëmeve në bujqësi dhe të gjithë të prekurve të cilët ne do t'i evidentojmë dhe të kemi një pasqyrë të përgjithshme në gjithë Shqipërinë dhe në territorin e prekur. Faleminderit. Faleminderit zoti ministër. Po e përcjell fjalën ministres së Brendshme. Faleminderit kryeministër, përshëndetje të gjithëve. Edhe Ministria e Punëve të Brendshme në fakt me të gjithë strukturat e veta ka qenë në gatishmëri gjatë gjithë kësaj periudhe, duke nisur me strukturat e prefektëve, të cilët kanë mbledhur menjëherë shtabet e emergjencës në nivel prefekture, duke koordinuar dhe duke mbledhur gjithë informacionet e nevojshme që në fakt Në të tilla situata janë të domosdoshme, jetike për të koordinuar punën e përbashkët. Nga këto takime dhe nga prezenca në terren kemi arritur dhe kemi bërë të mundur që të gjendemi pranë çdo qytetari që ka patur nevojë, qoftë për evakuimet, qoftë për ndërhyrje të menjëhershme në situata shëndetësore apo në situata problematike. Ndërkohë nga ana tjetër është e vetëkuptueshme që në këtë situatë Policia e Shtetit dhe Shërbimi Zjarrfikës janë në krye të detyrës, kanë qenë dhe do të vijojnë të jenë me mijëra efektivë prezent në të gjithë territorin. Konkretisht rreth 5500 punonjës të Policisë Shtetit kanë qenë të angazhuar në territor duke mbështetur të gjithë strukturat dhe janë 700 mjete të Policisë Shtetit të cilat janë vendosur në dispozicion për të mbështetur dhe për të ndihmuar. Sigurisht që siç e theksova, e rëndësishme është që përveç qytetarëve të asistohet dhe në kohë informacioni dhe çdo ndërhyrje e domosdoshme, prandaj për këtë forcat zjarrfikëse që janë mbi 720 efektivë të përfshirë në këtë në terren, të angazhuar në këtë situatë, kanë kryer dhe ata rolin e tyre sa i përket misioneve jetëshpëtuese. 55 automjete zjarrfikëse në dispozicion, 22 pompa thithëse angazhuar në zonat problematike, sigurisht që zjarrfikësit edhe për shkak të formimit të tyre edhe të natyrës punës që kanë, kanë qenë të, të kudondodhur, prandaj vërtet një falënderim u takon atyre. Tani sigurisht që është momenti që ne të gjithë të jemi të angazhuar për të mbledhur informacionet lidhur me dëmet. E rëndësishme është shpëtimi i çdo jete. Fat, fatmirësisht nuk kemi pasur problematika në këtë drejtim, do vazhdojmë të jemi në monitorim të situatës. Faleminderit. Faleminderit ministre. Tani duke shprehur edhe në drejtim të forcave të angazhuara nën autoritetin e Ministrisë së Brendshme, qoftë të Policisë së Shtetit dhe në mënyrë të posaçme të zjarrfikësve të gjithë respektin dhe mirënjohjen përkatëse, ia përcjell fjalën ministrit të Shtetit për Pushtetin Vendor. Faleminderit kryeministër, përshëndetje të gjithëve. Po ashtu të gjitha bashkitë e të gjitha qarqeve të prekura nga reshjet e fundit kanë qenë totalisht të angazhuara dhe në koordinim të plotë me gjitha agjencitë kombëtare. Unë do doja të falenderoja këtu strukturat e prefekturave, por jo vetëm dhe përfaqësues të agjencive kombëtare, të cilat në ndihmë të bashkive kanë arritur që t'i përgjigjen së pari objektivave të parë që ishte shpëtimi i jetëve në ato momente dramatike dhe më pas patjetër ruajtja e infrastrukturës dhe mbi të gjitha përgatitja për sa i përket hapave të mëpasshëm, duke filluar me grupet e punës që kanë të bëjnë me evidentimin e dëmeve dhe po ashtu duke u angazhuar tashmë në një tjetër po e quajmë sfidë që tashmë bashkitë kanë për garantimin e aksesit të zonave të thella për shkak të reshjeve të borës që ne kemi në territor. Unë do doja të falenderoja të gjithë kryetarët e bashkive dhe patjetër të gjithë stafet në nivel lokal, të cilët kanë qenë në gatishmëri të plotë dhe së bashku me gjithë trupat e ushtrisë, me emergjencat civile, i janë përgjigjur kësaj situate jo të zakonshme. Faleminderit. Faleminderit ministër. Një aspekt gjithmonë delikat i situatave të tilla është aspekti që ka të bëjë me garantimin, por njëkohësisht edhe me sigurinë e procesit mësimor, kështu që po ia përcjell fjalën ministres së Arsimit për të thënë nga këndvështrimi i Ministrisë së Arsimit çfarë duhet patur parasysh tani edhe në vijim lidhur me pikërisht vazhdimin e procesit, por nga ana tjetër edhe sigurinë që është e para në këtë rast për fëmijët dhe nxënësit. Faleminderit kryeministër. Kemi qenë në kontakt të jo të përditshëm, por në çdo orë, në mënyrë kapilare me çdo drejtor shkolle në të 1510 shkollat e Shqipërisë në sistemin parauniversitar nga veriu në jug dhe në kontakt me të gjithë mësuesit nëpërmjet gjithë rrjetit të komunikimit. Praktikisht në raportimin e fundit midis orës 7 edhe 8 të mëngjesit sot, Situata është si më poshtë. Në gjithë qarkun e Tiranës mësimi ka filluar rregullisht në të gjitha shkollat. Kemi në qarkun e Durrësit një ndërprerje të përkohshme në rreth 12 shkolla, më së shumti në Krujë, Sukth, Katund i Ri, Durrës dhe në Universitetin Aleksandër Moisiu të Durrësit është ndërprerë mësimi këto 3 ditë sepse aksesi Ka qenë i vështirë, por falë bashkëpunimit me forcat e armatosura, po kthehet gjithçka në normalitet dhe janë njoftuar gjithë studentët që të hënën fillon mësimi normalisht. Në qarkun e Dibrës mësimi gjithashtu vazhdon normalisht, në qarkun e Lezhës dhe të Shkodrës është gjithçka në rregull dhe mësimi ka filluar edhe sot normalisht në të gjitha shkollat. Në më problematike është situata në qarkun Vlorë, Gjirokastër dhe Fier, ku kemi rreth 10 shkolla ku sot kemi pas ndërprerje të përkohshme të kontrolluar, Këtë e bëjmë për, siç e thatë dhe ju, për arsye sigurie. Në radhë të parë për nxënësit, jemi në kontakt me të gjithë mësuesit dhe me të gjithë prindërit, por edhe për ata mësues të cilët ju duhet të bëjnë rrugë nëpër zonat më të thella. Dhe kryesisht ndërprerja është bërë në shkolla ku ka zona të thella, fshatra, shkolla të vogla dhe vazhdojmë të jemi në komunikim me ta. Në qarkun e Vlorës, kryesisht në Borsh, Vlorë, Novoselë, Orikum, Ferras, Lushnje dhe në Fier dhe në qarkun e Gjirokastrës në Ballaban dhe Piskovë. Në pjesën tjetër mësimi vazhdon normalisht. Edhe në bashkinë e Gjirokastrës ku ditën e mërkurë kemi pas një ndërprerje të përkohshme, jo sepse shkollat kishin probleme si objekte, por sepse prurjet e inerteve ishin kaq masive nga malet në rrugët e bashkisë Gjirokastër, kështu që për arsye sigurie u ndërpre përkohësisht, por situata u kthye në normalitet brenda disa orëve falë bashkëpunimit të Forcave të Armatosura, Bashkisë dhe Emergjencave Civile. Thashë në Lezhë dhe Shkodër gjithçka vazhdon normalisht, në qarkun Korçë, Berat dhe Elbasan janë rreth 32 shkolla në Skrapar, Kolonjë, Librazhd, Gramsh, Pogradec, Labinot Mal, të gjitha këto në zonat malore të thella dhe në shkolla vartësie kryesisht që ndodhen në zona të vështira, ku për shkak të ngricës kemi menduar që të mos rrezikojmë as mësuesit dhe as nxënësit që duhet zhvendosen. Kjo është situata për momentin në rang vendi nga 1510 shkolla, rreth 54 shkolla kanë ndërprerje të përkohshme të mësimit sot. E ndjekim në vazhdimësi dhe për fat mirë në raport me shkollat përpara kemi fundjavën, kështu që raportimin e kemi në çdo një orë sot në drekë do t'ju bëj me dije edhe raportimin final, i ndjekim nxënësit derisa shkojnë gjithë nëpër shtëpia dhe mësuesit të gjithë nëpër shtëpia me përfundimin e procesit mësimor. Kjo është situata. Faleminderit ministre, duke dashur të marr shembullin e bllokimit të aksesit në Universitetin Aleksandër Moisiu, dua të ndaj me ata që na ndjekin faktin se për shkak të pranisë vazhdueshme në investimet e bëra në atë zonë, kam parë dhe konstatuar se.